Një lajm ndoshta e keni lexuar ajo që ishte dalin nga xhamia dhe bën kampion në Austri. Është një lajm i gëzueshëm, më shumë për shkak për këtyre lajmeve se jo vetëm ajo, ishte lajmi më i ri, pas asaj ishte lajmi se tre njerëz që kanë marrë PhD faktikisht në Universitetin e Zvicrës, që janë njerëz xhamiave. Kjo është ajo që ofron xhamia. Ti jep sukses në sport, domethënë te puna e sportit ne kemi edhe lojtarë të njohur shqiptar në botë që luajnë në Evropë, sidomos e kemi njerëz që nuk kanë kompleks me hyrë në xhamia dhe më fal, përkundazi me plot dëshirë, plot zonat, edhe bëjnë selfie, edhe bëjnë fotografi nëpër xhamia dhe me imam lart të ndryshëm. Edhe pse dikush mundohet atë mja kriju si problem. Për shembull, shkon Xherdan Shaqiri në Itali, domethënë shitet, edhe muhabeti kryesor nuk bëhet se është një sukses i madh për shqiptarët, se një lojtar shqiptar domethënë bën transfere, veç ka filluar të bën transfere për ekipeve të mëdha botërore me renome botërore. Muhabeti kryesor bëhet se pse ai kur ulet në tavolinë nuk i servilet atij birr, sikurse pinë këtë tjerë domethënë. Kjo është na korriki kuptimin. Që këtë pinë birra s'po pika birr. Kjo ka na problem tem, baza s'ka na bazë mos ai po bën transfere për një ekip të madh botëror, Bayern me stadion, se nuk jam djekas i sportit, me një ekip të madhe domethënë Italisë. Ne kam mësuar producenti. Po, na i mëson producenti, po me kolumnat e veta dhe me domethënë bisedat e veta. Pra domethënë këtij lajmi po vjen që prej xhamive nuk ka rrezik atë. Milion%. Përkundazi domethënë të gjithë ata që janë futur në xhami, një nga një po të interveston, kushdo qoftë. Do tregon se para se me hyrë në xhami ka qenë më i dashur në Kosovën sa pasi që ka hyrë në xhami. Nëse shkojmë me përgjindje, raste 98% të rasteve që para se me hyrë në xhami kanë qenë më të rrezikshëm për shoqërinë e Kosovës se sa pasi kanë hyrë në xhami. Mund të ketë ndonjë rast e kundërta, por të janë shumë më pak se sa këto raste. Edhe këtu nga kjo shihet edhe padrejësia e qasjes së këtij fenomeni edhe problematika që i bëhet xhamisë. Përkundazi xhamia është qendër e rehabilitimit shpirtëror, edhe rehabilitimit social, edhe ekonomik madje të rinisë sonë. Dhe ato xhamia nëse nuk ekzistojnë, rinia jonë do të jetë shumë më e prishur sa që është sot, edhe do të vazhdon të prishë të bëjë e pavlefshme për një ardhmëri tonë. Nëse na vazhdojmë me dështime politike, e cila shkakton emigrimin e popullatës sonë për në perëndim, do të ndihmojmë prishjen e popullatës rinore me droga, alkool e kështu me radhë, do ta bëjmë të paaft, atëherë çuçi do ta zhvillojmë në shtetin tonë. Me ka. Ata që janë në mund të mirë shkuën në Evropë, ata që janë paaft me në Kosovë, ndoshta politikanët tonë kanë dëshirë që si njerëzit me pasë, malet e kanë pasë me qeverisë njerëzit paaft.